këtu kishte burra. Kishte vesh një gjë të zezë ajo dhe dukej si bodybuilding. Dhe gjithë i thoshin sa bukur, sa bukur. Desha t'i them, mos vish më të zeza, vish një gjë të bardhë. Edhe, jo, po i them për prime tjetër, ta kesh parasysh. Kur më kur zeza. Oh, vdiqa. Gjithë sa bukur, sa bukur, gjithë rrenacak. S'u merrte radha t'i them, vish një gjë të çelët se shko më shumë. Po Kuçkat janë kuçka, kanë fut djallin shishe, prandaj ruj qetësinë, ruj qetësinë se je i papam. Jo. Kuçkat janë kuçka, kanë fut djallin shishe, prandaj ruj qetësinë, ruj qetësinë se je i papam. Jo. Qetësi ju lutem, mos të flas dy herë. Natën e mirë për sonte dhe gjumë të ëmbël. Natën e mirë për sonte dhe gjumë të ëmbël. Natën e mirë për sonte dhe gjumë të ëmbël. Natën e mirë për sonte dhe gjumë të ëmbël. S'keni parë gjë akoma. Vej, vej, vej. Apo nuk ka Ja se s'më lënë duartrokitet, më thuaj Bota. Nga që shkëlqeni si diell, kam vënë dhe syze dielli. Oh, faleminderit. Po ti që ke bos, të qifsha rob. Po ti që ke bos, të qifsha rob. Po ti që ke bos, të qifsha rob. Ça thuhet? S'kemi asnjë lajm. Ça thuhet? S'kemi asnjë lajm. Ça thuhet? S'kemi asnjë lajm. E ça bëhet andej nga bota? E ça bëhet andej nga bota? E ça bëhet andej nga bota? Ç'është kjo ftesë me më qafsh pa i zotin, ça janë këto emisione, më falni, ë, drejt për drejtje? Po. Të kërkoj ndjesë. Nuk ka Qetësi ju lutem, mos të flas dy herë. Kazani, do pushoj kazani? Do të rrish brenda zotri apo? Se ka dhe jashtë. Stop it. Pull up at the show, then they hit me with the profit. Try to do my walk, but you really just talk it. Not na sjellin gjëra që kemi porositur. Unë sa porosita një vetë. Po asnjëherë. It's the motherfucking Eagle Double G. E shiko, Po, po, po. na merr na merr dy pako kafe turke, dy, do ju shohim xham. Po, shohim xham. Dy kafe turke se do ju shohim xham. Edhe i gisht me shtyp, apo i kena vetë. Kafe turke. Tani të shënoj një herë filetot e pulës? Po, bro. Sa të vendos? Jo fileto, jo, pulë fshati, ça është fileto? Po fileto se ne e fusim në disa gjëra fileto. Pula, e filetojmë pulën e fshatit. Po një është ajo. 3, 2 deri në 3. 2 deri në 3 ta. Mos merrni ushqime. Po nuk lejohet për të shkru, ta po.